Në fakt, gjatë kohës sa kryeministri i Shqipërisë Edi Rama përmbante këtë konferencë jashtëzakonshme për media kushtuar ekskluzivisht situatës në veri të Republikës së Kosovës, kryeministri i vendit Albin Kurti ka qenë duke marrë pjesë në seancën në ku është votuar prapë reforma zgjedhore dhe ka kaluar faktikisht në lexim të parë edhe ligji për zgjedhje, projekt ligji për zgjedhjet e përgjithshme, për çka i ka qenë tetë i koncentruar në këtë projekt ligj, ka mbajtur edhe një fjalim në të njëjtën kohë me Edi Ramën dhe e kemi parë që nuk ka qenë informuar për këtë konferencë, apo nuk ka qenë informuar më parë edhe nga vetë kryeministri Rama lidhur me zhvillimet të cilat ai ka përmendur në konferencën e sotme për dërgimin e një draft statuti për asociacionin në zyret të kancelarit gjerman Olaf Scholz dhe presidentit Emmanuel Macron dhe po ashtu tek presidenti Këshillit Evropian Charles Michel. Mirë po kemi pyetur disa prej ministrave tjerë të qeverisë, cilët kanë kaluar në hollin e kuvendit, nëse janë në dieni të këtij draft statuti të përgatitur nga kryeministri i Shqipërisë, pra ka qenë këndej parë edhe ministra i drejtësisë Albulena Agjiu, e cila ka thënë se nuk e ka parë këtë dokument, mirë po një koment të shkurt lidhur me mos informimin nga kryeministri Rama, homologu të tij kosovar, i cili është edhe krye protagonisti i kësaj çështje Albin Kurti, kemi marrë nga deputeti i lëvizjes vetëvendosje Armand Muja, i cili ka thënë se kanalet e komunikimit mes Kosovës dhe Shqipërisë janë tetë të shkurta dhe nuk e kupton se pse lëvizja vetëvendosje në këtë rast partia e cila është në pushtet nuk ka informacione lidhur me një draft statut të tillë. Mirë po, natyrisht që kemi pyetur edhe kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi. Zotë Hoxha, me qenë se, jo, po flisnim pikrisht për juve dhe për kryetarin e PDK-s, patëm rastin edhe maherët ju pyetim shumë shkurt. Zotë Hoxha, i thatë maherët që juve keni parë draft statutin e prezentuar nga kryeministri Edi Rama. Me që ju nuk jeni CNN-i, dhe unë nuk jam presidenti Amerikës, po flasë para kajt media, flasë dhe për ju. Ok? Me respektin më të marrë. Me shëje, ok. Së në përqe kjo pami, ose me qenë senat, po. Atër, zotë Hoxha, e keni parë draft statutin, a mund me e një pak më shumë detaje se qka ka në këtë dokument? Se parë, më ndojtë që Kosova është në një fazë shumë kritike si vend, me që po shini se e se qëfar përndohë në veri të vendit, për kunder interpretimit që ka zotë Kurti dhe qeveria, nuk ka është fuqizim i suverenitetit të Kosovës, por për kundra zi është dorëzim i suverenitetit të Kosovës drejt një loj protektoratit të ri, ku prania këforit, roli organizatën ndërkomtare, por i këthedi një situatë që ne kemë nduar që i takon të kalurës. Dhe në këtë drejtim, ne si Parti Demokratike e Kosovës jemi jashtëzakonisht të shqetësuar. Së dyti, mendojmë që zoti Kurti duhet ju thotë po këtyre tri kërkesave që i kanë partnerët tanë amerikanë. Kjo është qëndrimi imi individual, nuk flasë në emën të PDK-s, flasë në kryetarë kuvendit, si t'i gushit cili ka qenë gjatë në politikë, me që mendoj që gjdo qytetarë i Kosovës dhe gjdo parti politike është për shtensionim të situatës. Gjdo qytetarë i Kosovës është interesun që të kthehet rendi dhe ligji në veri të vendit. Gjdo qytetarë i Kosovës është interesuar që atjet ketë stabilitet dhe siguri. Ne dim se kjo çfarë po ndodh është asgjë tjetër veçse një përpjekje e Serbisë për ta kthyer kontrollin e saj territorial mbi Kosovën. E dim që nuk po flitet për atë se kush i udhëheq politikisht katër komuna, por kush i kontrollon territorialisht katër komunat në veri të vendit. Por unë mendoj që Kosova në situatët të tila duhet të jetë e mençur dhe duhet të rigjej forcë, duhet të ripozicionon vetën dhe duke ripozicionuar vetën, ta kthejmë fuqinë aty ku e kemi pas deri më tash. Nuk i mohoj qëllimet e mira të zotit Kurti në veri, por politika nuk matet me qëllimet mira, matet me rezultate. Dhe rezultate të cilat janë e veri të vendit janë të këqija. Tërheqje e 2000-3000 njerëzve me 4-5 nëntor të vitit të kaluar, që kam thonë unë në kuvend të Kosovës. Përpjekje për të majtë zgjedhje të lira, të reja, blokim i kryetarëve të komunës që të hynë në ndërtesat komunale.
Prandaj në këtë drejtim, unë mendoj që për Kosovën është me rëndësi që të sillemi një si elitë politike e cila ka rezon shtetëror, dhe ky rezon shtetëror do duhet ju ti përmbush interesat bazike të Kosovës, dhe interesat bazike vitale të Kosovës janë integriteti territorial, sovraniteti, papërkëshmëria kufive, dhe kjo mund të ndodhë vetëm me partneritet të ngushtë me partnerët tanë amerikanë. Sovraniteti shkon bashkë me aleancat, për shtetet e vogla dhe për shtetet të mëdha. Është asociacioni zgjidhja, sikur se po thotë kryeministri Edi Rama, për të dalë nga fundgosh, edhe si... Së pari unë e përshëndes dhe e çmoj shumë kontributin e kryeministrit Rama, dhe Shqipëria natyrisht ka pasur rol në kalurën, duhet të ketë rol edhe sot në tekalimin e situatës në veri të vendit. Së dyti, asociacioni nuk është një shpikje e kryeministrit Rama, është një obligim nga viti 2013, për cilin unë kam qenë edhe në atë kohë që të zbatohet, që të krijohet, dhe nëse do të krijohet 2013-ën, 2023-ën, ne nuk do të kishme këto probleme në veri të vendit të cilat i kemi sot. Së treti, Zoti Kurti e ka pranuar asociacionin me pikën e 7, me një paketim të ri vetë menaxhim, sido që i thot këti vetë menaxhimi, dhe në pikpamjen time si në nënkryetari kuvendit si deputet, mendoj që iniciativa e kryeministrit Rama duhet me pas mbështetje në Kosovë, por nuk jam këtu eksperti asociacioneve, edhe pse mundem me këtë shumë ekspert më shtyje prej asaj se çka thot një organizim territorial në Zyt Tirol, në Tirol Jugor, në Alto Edige, në Itali, e deri te ishujt Aland në jug të Suedis, e deri te të drejta tjera territoriale që i kanë pas komunitetet të ndryshme në mranda për mranda Evropës. Kështu që mos prindni prej meje qëndrim për dokumentin i cili, po për shëndetje dhe mbështetje, për iniciativën e kryeministrit Rama dhe mbi gjithë